pas shumë takimeve të rëndësishme këtu në Abu Dhabi, tani vjen dhe takimi më i rëndësishëm. Takimi më i rëndësishëm është me Taulantin, jo me mua, jo. Me këtë. Me dy Taulanta. Ja bëhem bashk dy Taulanta në Abu Dhabi. Je po gati për në Europian apo jo? Gati jam gjithmonë. Vetë ta kemi snet. Ne duhet i gol Taulant në Europian me Italinë. Pastaj një me Kroaci, edhe në fund me Spanjën edhe në mbyllje. Edhe në mbyllje po. Ju përshëndesin të dy nga Abu Dhabi. Përshëndetje.